figurant dhe truke televizive. Të tjerë nuk duken fare. Ata që kundërshtojnë, arrestohen brenda orëve. Narkotrafikanti Bulqizës kishte dosjet pal-pal prej 4 vitesh, i denoncuar për vjedhje monstruoze në ndërtim në rrugëve, ju kujtoheni rrugët me plaka, që ishte unik në botë sistemi i tij për të vjedhur. Vjedhje tjera e tjera me radhë dhe nuk i fute gjëmba në këmbë. Përkundrazi, drejtësia politike e Diram se egzoneronte edhe nga fithja e kokainës në lokale, duke pretenduar se nuk dihet nëse është ky apo ndonjë tjetër. Në momentin që deklaroi se do rikandidonte dhe s'do pyeste partinë, pas 5 orësh ju vun hekurat. Dhe u servir kjo si një akt i drejtësisë pavarur. Në fakt, është një akt i mirëfillt i drejtësisë politike e cila për 4 vite mbajti në sirtar dosjet e ti, nuk bëri asnjë veprim, dhe momentin kur ai kërcënoi partinë se do kandidoj, e arrestuar.